بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الله në madhura falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falja kërkojmë. Lavdatat bekimet Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjitha që ndjekin rrugën e tyre deri në fund të kësaj bote. Të ndërrohet në takimin e fundit kemi përmendur se njeriu në përpjekjet e tij në këtë botë për të fituar, për të furnizuar, për të marrë atë që i duhet, duhet të ndjek rrugët e duhura. Mirë po, pa dyshim se edhe ndjekja këtyre rrugëve nuk është e lehtë. I ka pengesët e veta, i ka, do më thonë, barierët e veta, sfidat e veta, e kështu me radhë. Një nga pengesat kryesore në rrugën e njeriut, drejt Allahut mënduar, dhe të arritjes e asaj që duhet, është armiku i tij i përbetuar, ai që nuk i alëshën rrugën në asë një moment, në asë situatë. Aja është shejtani mëllkuar. I cili pa dyshim se të nëtanë në gjdo aspekt njëriun me e pengu nga punë të mira. A kuptan njëriu këtë kështu, apo në kuptan është që është tjetër. Ndë Allah Gjallewal në shumë vendë në Kur'an në ka folë për këtë armik. Shpeshere ka folë për këtë problemë. Që mos të harrojmë, mos të jemi të pavëmendshëm, mos të jemi të pakujdesshëm, por gjithmonë të kemi parasysh këtë armik i cili punon vazhdimisht në forma të ndryshme që të na pengon nga furnizimi i duhur, që të mbushemi me atë që na duhet në udhëtimin tonë drejt Allahut të mëdhenuar. Ky armik për t'ia dalë në këtë mision të tij. Kërmik për t'ja dalë në këtë përpjekit e ti kundër neve, pa dyshim se ndihmohet edhe me mjetet ndryshme, ndihmohet me rëthana, ndihmohet me përkrahës të ndryshme të cilët, i ndihmoj në pengimin e njeriut. Ane ka mjetet, ka mjëret të ndryshme që kjo armik i përdor për të na dëmtuar, për të na penguar, për të na shkaktuar probleme kështu më radhë. Një nga përkrahësit kryesor të këti armiku kundë njëriut është vetë njëriu. No, do mënë kjo armik gjenë përkrahës nga mesi njerëzve të zetë i regrutan në shërbim të misionit të ti. Allahu Gjella Gjelaluhu në Koran kur fletë për Ademin a.s. edhe kur Allahu Gjellewala përmenë se si Ademin a.s. u mashtrua nga një cytje e shejtanit, përmenë pasaj Allahu Azze Vele duke thënë, kjo është armiku juaj. E pastaj përmenë Allahu Gjellewala se kjo armik është betuar për Allah të manuar. Se nëse Allahu i jep jetë, e Allah i ka dhonë jetë, se Allah i jep jetë kujtë dënë, sa dënë, nëse Allahu i jep jetë, dhe të merë nga bitë e Ademit për krahës të shumët. Ma djenë me një situatë, thëtë, të gjithë kom i dëvju, le u gujen në umë e gjmein, të gjithë kom i bu për veti, illa i badi kemin hum e lë mukhnasin, përveç rabëve tu të sinqertë, besimtarëve të drejtë. Normal, kërcnimi i ti dhe pretendimi i ti nuk do të të shkon në vend gjithmonë. Mirë po, kjo ajet ne më kuptu se synimi i ti është të rritë për krahjen nga ana njerëzve e që përmes njerëzve të luftë njerëzit. Prandaj, gjdo të lashën mes e njerëzve, gjdo luftë, gjdo përplasje, gjdo keqëpërdorimë, që njëri apo njërit, gjdo qëndrim kundër njëri tjetërit, realisht është nga mjetët e shejtanit për të pengu njëri tjetërin që t'jemi në rrugën e duhur. Prandaj, nga përkrasit e shejtanit është edhe njëriut, apo njëriun me e rrethu me
shoqërinë e keqe. Njerëzit të cilët në mënyrë direkte, në më thonë, e realizojnë dhe e manifestojnë agendën e shejtanit. Ato që ka s'ka mundësi me bëjë me cytje, direkt, e bën përmes njerëzve të saktuar, që i ka manipuluar, i ka mashtruar, u a kandru orientimin, u a kandru agendën e jetës e tyre, u a kandru programin e jetës, u a ka dhe një program tjetër tjetuarit, e ata pasa me këtë program të nëtojnë që të prishin programin e dur që njeriu është krijuar për realizimin e ti programi. Andaj shoqëria e keqe të ndërruzër, shpesh herë është shkaktari kryesor për prishin e njeriut. Sa ndo që njeri mund tjeti mirë, një djallë, një vajzë mund tjent mirë, të edukuar mirë. Mirë po, për faktën se shoqërohen me njerëz të gabuar, nuk shkon larkë, a ata bënë si kurse ata. Allahu Gjallahu Ali në Kur'an, paramendoni Muhammedin s.a.s. kur e këshilan, pejgamberin s.a.s. kur e këshilan, e këshilan që të rrinë me njerëz të mirë. Wasbir nafseke, ma alledin jetë unë rabbe unë bil gadati vë l'ashi, juridu në vajgja. Allahu tha, te u dirguar, re i përkushtuar, i duruar shumë në shoqëri, me kë? Me ata që e lutin Zotin, me ata që e adhurin Zotin, në mëngjes e mbrëmën, në vazhdimësi, dhe janë të sinqartë, nuk kanë synim njët për rrët se kënasis Allahot, e me qëta re, se me ta ndihmosh dhe me ta e realizën qëllimin e krijimit, me ata arrin synimin e kërkuar, duke qenë Muhammedi s.a.s. Gjithashtu shikojmë për shembull në aspektin praktik. Allah e ka dërguar pejgamberin s.a.s. Është vërtet. Edhe ai ka filluar misionin vet. Mirë po, Allahu xhalla xhelaluhu për ta ndihmuar këtë pejgamber, për ta përkrahur këtë pejgamber në misionin e tij, ia dha shokët më të mirë. Prandaj njerëzit më të mirë, njerëzit më të devotshëm, më të sinqert, më të pastër pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam kush janë? Shokët e pejgamberit. Shokët e tij, njerëz më të mirë ata. Ata ja dha edhe shokët e mirë, ja dha edhe rrethën e mirë. Ndërsa e kundërta, padyshim që sjell rrethot të kundërta. Muhammedi alaihi salatu wasallam ka thënë shembulli i një miku të mirë që rrin me të, shembulli i njeriu të mirë që të rrin me të, është sikur se shembulli i një njeriu i cili është shitës ose bartës i parfumit. Në shoku i mirë është sikur se ai që ka parfum, ose ta fal parfumin edhe gjithë vjen era mirë, ose spaku në prezencë të ti të vjen era mirë. Do edhe nëse nuk përfiton nga parfumi i ti, përfiton nga era e ti. Do tjetë gjithë qysh një ndikim pozitiv. Bërsham, në dorë në kur të apë, në dorë tjetë nështë ati era e parfumi i ti. Nështë vetë lymë pak nga parfumi i ti. E nëzishme është se ti gjithë më përfiton nga miku i mirë. Ndërse ka thonë Muhammedi Alehi Sadusam, shembulli i njëriju të keqë që rrën me të, shembulli i shëqruesi të keqë, është sikur se shembulli i farkatarit. Farkatarin që përën me heko nuk është i keqë, është njëri mire, përën me njërës, po e ka silë pejgamës në shembullin e njërit të keqë, si menajte farkatari. E nëse rrën të farkatari ku shkrihet hekur i e punohet me hekur, që ka ndodhë, jetë rokëtymi e dvjenjera keqë, ja të bjene i gacë e të qëkynë të eshen, ja të diek në dorë, në smush me pështu pa në ndikim, jo të mirë nga qëndrimin atë mjëndes. Rëndaj, në kjoja ditë kuptojmë se pejgamberi sa ose në përmen, se është e pamundshme njeri u menajt në shoqëri të keqe, në shoqëri të ndikuar nga shejtani, e qaj mos më ndiku, e pamundshme është. Gjithashtu nga udhëzimet e Muhammedit alayhi sallam është, ka thënë pejgamberi jonë, Muhammedi alayhi salatu wasalam, el mer'u ala dini khalilihi, faljendhur ahadukum men yukhalil. Njeriu do të jetë në fenë e shokut të tij. Le të shikojnë pra çdo kush për juve kë po e bën shok. Ka mundi ku? Nga se shoku i keq, për shembull, të pengon nga namazi me xhamat, tunajt,
hajtë se falë ma vonë, hajtë se s'ka gale, hajtë se të pi kafe e masane i dikur. Minimumi, ose për shumë, bënë me haru namazin krejt, ose t'i hapë rrugëte e këshia, t'i josh për t'keqen, edhe pa e pas një rifarën dërmen me bukeq, shoku i keqet reka u dhe të këshia. Andaj, pejgamberi në ka porosi që, ti me të kujdesëm, me kë po shoqërohemi, nga se shoku i keq le gjurëm, shoku i keq le gjurëm. Me shoku në keq, qka bo njëri muhabet, pas qysh me bo një pun të keqe, me përgëju diken, qysh me dëmtu diken, qysh me shku dikun ku nuk duhet me shku, se shoku i keq nuk din me bo muhabetet mira, shoqëru si i keq nuk din me të mësu mirë. Nga se me dit me mësu mirë, ose me qeni mirë, a i rejsh i shkon për vetë në ti mas fare. Përndaj, nga mjetet e armikut, nga përkrahësit e armikut, kundër njeriut, në rrugën e ti për të furnizu me atë që duhet, është edhe shoku i keqë. Është e shoqëria e keqë. Në kone pejgamberit Alehi Sazom të ndëruar, kanë qenë dhe një ka pas njerëz elitar, njerëz me ndikim në kohë në pejgamberit Alehi Sallatu Sallam. Edhe kryesisht këta, të më honë, elitarët, përshka këtë interesa personale, përshka këtë përfitimi materiale, nuk e kanë pasu Muhammedin Alehi Sallatu Sallam. Se kanë besu. Jo pëse s'kanë pas argumente, jo pëse s'kanë qenë të bindër se aja që aja fletë ashtë vërte, ju ata e kanë ditë, se kanë njoftë mirë pejgamberin e sëmë. Por, përshka këse nëse kështë me qenë pasu se ti, kështë me upë disa benefite shëqërore që i kanë fitu padrejtësisht, e s'kanë qenë të gatshëm. Së të qoftë, ata shpeshere kanë qenë situatat fështira, nga se e brendshme atyre, i ka thirë me ndjek pejgamberin e sëmë, e brendshme. Aja ndërgjegje e brendshme, po, kë po shien shenjat, po shien argumentet, se kjo e të vërtetën. A në shpeshe kam pas betet, mrashme vetë vetën, si kurse ndodhë shpeshe një riu. E din së është e keqë në brendin, e din. Ndërgjegjet ma se keqë është, a e din. Por një riu fatë keqështë nga ndikimi i epshit, e heshtë ndërgjegjen, e injëran thirjen e natyshmërisë, e injëran mendjen, logiken, edhe ndjek epshin e ti. Fatë keqështë. Kënin e dominan kojta, e dominan lakmija, e dominan epshi. Andaj, njeri është nga njën beteja, se e brendshmja është në të kundërtën me tjashtëmën, që njeri dëmë përshamë me njëk në një rrugë caktuar, që nuk në rrugë e mirë. Edhe këta kanë qeqë shumë nga njerë në për njësa beteja të mërendshme. Na pithujmë njerit përshamë që është gënjeshtarë, po në adim që kësë që ashtu kjo. Na pithujmë njerit magjistarë, po në adim që një ko që ashtu. Andaj për në, diçka thot jashtë e diçka e kobrana, kjo është betejë e vështirë, kjo është jetëron, njëri me jetu në luft me vetë vetën, në kundërshtim dhe në shpërputhje me bindjet e tina, është vështirë kjo punë. Dhe një ditë njoni ka vendos me shku me besu edhe me adhon besin Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pejt njerëzve të naltë, edhe të pasurë në pozitë, me ndikim, se nuk ka mujtë me eduru mu këtë nga kjes brendshme, nuk ka mujtë me eduru mu këtë, dhe me thonë, është përputhje mes të brendshmes dhe jashtmes, nuk ka mujtë me injëru mu këtë zë, të fuqishëm që e thret nga brenda, besoj këti njëse, apëshe që është të vërtetën, apëshe që apë fletë kë, njësit rrugës me shku, edhe duke shku rrugës e takon një shok të ti, shikoni, e takon një shok të ti. Ku njësë kë njëri? Në udhëtarit, i keqë konë, i dhujtarë konë, kundërshtari Muhammedit Alehi sësëm ka qenë, mirë po, është njësë me e taku Muhammedin Alehi sësëm. Edhe mi thonë, te i tash kena luftu, i në ku nërmiqë, unë e kom vendosë më bo musliman, besimtar. Rrugës u këshute Muhammedin Alehi sësëm, e takon një shok të ti. E i thë shoku ti, ka je njësë shtë? A të valla jam njësë që kështu e kështu. Dhe mund të amam një këtë në sinqeresht. Thot nga se mjaftë mo. Qka i thë shoku i keqë?
Nuk i thot shoku keq, vallai mirë pas karon men. Qellon po i me ty. Çfarë do të më thon? Kët shoku kurson punë mirë për krah, e të ndihmon. Kjo është e mirë. Ti sa duke mësuar, të ndihmon me mësu. Ti sa duke bëu punë mirë, të ndihmon me bëu punë mirë. Ti sa në punë të keq, të mosos ban, e që kjo është e mirë. A shoku keq çka thot? Çfarë çka thot? I ka thon këtij, rrin që to gjunoha që jetën e qoftë mi. Në qoftë teme. Lemi mu. Ka më përbur, na keqim të bu. Ani dhe, rriti me mu, më shvetaj. Krejt e keqja që ndodhë këtë punë, lema në qoftë teme. Për. Edhe i fatkecisht, dhe më honë, e ngën. E ndëgjen. E pasaj Allahu Gjellewala zbret ajete në Kur'an për të regu për, dhe më honë, këtë mentalitet djelzor, nga se që shtot vetë shejtanim së njërin. E përmendë Allahu të barë e kota në Koran, sura në Kebut, në sura në Marimongës, Allahu Gjellewala në dërë tira thot, se nuk ka mundësi këmë i bartë gjunaët e këti, gjdo kush i bartë më katë të veta, gjdo kush i bartë të këqia të veta. Kër kush së në thot, hajtë ti në qafë temë, jo, vëllohë, gjithë kush e ka qafën e vetë, e gjithë kush e ka strasën e vetë, e gjithë kush e ka varën e vetë, e gjithë kush e ka zotin e vetë, që delë parti me dhonë në gari. Se. E aje që të kam su keq, aje ka në qafë të vetë, pëse të kam su keq. Ama jo punën të në të keqë, jo mësimin e keqë e ka në qafë të vetë, se është punë atina. Ndërsa, asë kush nuk e merë barën e asë kujtë. Gjithë kush e barët barën e ti. Dhe paramendani dhe monë, shokë i ka që bo se vepë që aje, nuk e ka besu pejgamberin s.a.s. ka vdek në idhujtari, paramendani ka vdek në gjendjen më të keqe të mundshme, si kundërshtar edhe armik i Muhammedit alayhi sallallahu alaihi wasallam. Nëse e shikon për shembull çka ka ndikuar që ky njeri mos më e marr u në dur një shok i keq në rrugë që ka taku i ka thonë një fjalë që nuk u dashni besu. Nuk u dashni besu. Andaj të ndruzë sa ka djemtri vajza të reja, sa për shembull që sikurse vërmana, janë nga familjet e mira, janë të edukuar. Edhe janë rrugën e mirë. Mirë po kapër me njerës të këqij, me shoqit të këqija, dhe sëllet i mashtrojnë, e ju është i përpun të këqija, hajtë se së galeve që pak, hajtë se zbot nomi, hajtë se qaf tem, hajtë se une ta kry këtë pun, e kështë më radhë, deri sa ti bënë si kurse vetë vetja, e kur i bënë si kurse vetë vetja pastaj, normal, bënë për krahës, kunder një viktime të radhës, e tash, qysh me mujtë atë tretin me bo për veti, e atë katërtin, duke qenë vazhdimisht argat shejtanit në udhë billah. Allah në rrujt. Dhe i përdur shëjtani për të rrit klubin e ti, për të rrit për krahësht e ti në luft këndër kujna? Në luft këndër njëriut. Për njëriu e luftën njëriun. Dhe kështu njëriu shëndrot në armik të vetëvetës e në armik të lojt vetë. Në armik të njëriut. Nëse e ndjek rrugën e djallë të malkuar. Pra na e të nëruar, shëshënia e keqe, silë punë këshia, silë këshia. Nëse besimtari do në mërujt nga mënyrat obligative të ruajtjes është edhe shoqëria, me kënë përrim. Nuk mund është me e zgjedh kojshin shpeshara, apo nuk mund është me e zgjedh kolegën në punë, nuk mund është me e zgjedh, së mund është me e zgjedh, nuk mund është me e zgjedh a shokën e klasës shpeshara, së qëllon klasë me të. Ama shoku me kanë rinë, e bënë muhabet, e i qanë halët me te, ato mu është me zgjede, fëm. E që të këqyra, fëm. Këto këqyrë kanë e ki shok. A është aj që e ka të njëtën brengë të furnizimit, e ka të dertë që është me ushu shpirtë në vetë, e ka të dertë që me ushu mendin e ti me dije, apo gale ati është si veç që është me ushu barku në dhe epshin. Cënë është shoku këtë? Këqyra. Prandaj, ka shumë, si kurse të cika, argumente, ka shumë thirje nga Allahu Gjallahu Ala, edhe nga Muhammedi, sallallam, që timi të kujdeshëm, me këpërrim, me këpër shëqërohemi. Kujt përja qëllim derën me hinë shtëpinë tonë. Kujdes, jo gjdo kush do tjetë mik i shpisë, jo gjdo kush, jo gjdo kush. Jo gjdo njëri meritën me ullë në sofrën tonë, jo gjdo kush. Ba mirësi bani kujt munësh, ama në sofrën tonë, kujdes, nga se shpeshe njëri e ushqen armikun e ti, e ushqen ujkun që nesër e han ato mas pari, parat e tjerve. Për këtë arsye thashë edhe,
Allah Gjallahu Ala në ka të rikë vëritën që timi të kujdetë shumë. Edhe pejgamberi s.a.s. Muhammedi a.s. një hadith tjetër ka thonë, në përfundim duha tëmë, ka thonë, la tu sahib illa mu'minen. Mos e ke shok, koleg, kojshi tjetër qka është, shok, mik, të ofërt, me të rrim, shëshrosh, mos e ke di këtë tjetër pas besimtarit. Besimtarit i cili dëmohon, ka frikë Zotin, i cili nëse të shë në pun të mira, të inkurajen, të qashtot, veç vazhdo. Nëse të shë në pun të këqia, të të zban, nuk në regull kjo pun, e, që të gjoje, a i cili të shë në pun të mira, e të ndërprin nga punë e mirë, kjo është armikët. A i që duke shku në gjami, të ndërën udhën. A i që duke qeni moralshëm, të aprish moralin. A i që duke qeni ndërgjeshëm, të aprish ndërgjegjen. A i që duke qeni i respektuashëm, të bënd të rebeluar, e të keq, e mëkatar, e ik për tjetër. A i cili pun të këqia të zbukuran, e të jeshen, e të lecen, e ik për tjina. Nga se jetë është shkurt në vëzër. Andaj, njëri me këshu që në këtë botë, që ashtu të këtë situatën në varën e ti, ashtu të këtë situatën nesë këtë këtë paralatë më nëmarë. Shoku i mirë gjithë mund gjinit, shoku i keqë gjithë jashtë jashërën, gjithë mund, gjithë situatë, gjithë situatë. Muhammedi sasëm në ka përmendë, se njëri u kur të vorroset, në nuk edhim që farë ndodhë atje, mirë po edhin Allahu, i gjithdishmi, e Allah e kam su Muhammedi në sëmë në ka du që ka ndodhë në varë kur hi njëri. Nëse jeta në varë është jetë për neve e fshetë, e padukshme. Në besojmë se njëri u në këtë dunjo jetën me trupë edhe me shpirtë, apo? Pas ta i del shpirti i ti, i ka dal shpirti, dhe ne themi shto kur desë njëri u. E vorroset, po trupi kalbet, trupi tretet, po shpirti mbetet, dhe vazhdo njëri u një lëj jetë shpirtnore, zotin qëfar është e në varezet e ti, apo? Vazhdo në dutje. Ose i begatuar, ose i... Allah në rohet i dënuar. E qështje e parë që përmenet, qështje e parë që përmenet e gëvari, është se njëri është i vetmuar. Vari është i erët, është i fështirë, nuk është i letë. Kajtë braktisin, kajtë lojnë, veç vetje. E në këtë vetmit njëri ut, që ka thotë për Muhammed Esam? Thotë, i vjen një njëri në këtë vetmi, i ngushtuat vori. Njëri ut që s'ka qenë në duhet, normal. I cili s'është furnizu, i cili s'ka marrë me vete për varën e ti, s'ka marrë me vete për ahiret e ti, ketë që ka marrë ka qenë për këtë bot, e për këtë bot të vorën i largohet, ketë. Ti në varën e tjerat mrapa, veç punë të tua vinë me ty, sile jote, besimi jote, namazët, që ato vinë me ty në varën të. E aj që si ka këtu, që ka ndodhë me te? I ngushtuat vorën, thëtë pejgamberi sasën, i vjen një njëri i shëmtuar, i keq, me pamjet e trishtushme. E këj njëri u, këj shpirti tash, po vazhdo një jetë tjetër tash, në një dimenzion tjetër, i thëtë, kush je ti që në këtë natë kaq të errët, në këtë vetmi kaq të shëmtuar, në këtë situatë kaq të vështirë, po ma rënën kështët. Kja me ma rënu, kaq, kush je ti? Ka thonë, unë jëmë shukët, jëmë punë e ju të e keqe. Apo? Shiko, shuk i keq, edhe në varë, dhe më honë, jashe shërën, me punë të këqia që ajti ka, ti ka mësu e ti ka, lecu e kështë më ratë. Rëndaj, timi të kujdeshëm me këpërrim, me këpëflasëm, nga të sot fatkecisht, njerëzit, jenë bërt pa kujdeshëm në fjallë tjune, letë për bartë në shpifje, akuza, mashtrosh, shumë keqë, kundër dikujnë që është i pafajshëm, së që është të pse, dhe dikush i keqë të ka mushmenën kundër dikujnë apër. Aj që të mësën, aj që të mësën, mos me dash dikën, aj që të mësën, mos me respektu dikën, aj që të mësën, mos me arën gjami, nuk është shokët, nuk është i afërtët, s'mund me konë, aj mund me konë kolingë punë, kojshi, respektaj me regullat e fesë normal. Mi përshak që me te ndonë jetën, kohën tonë, dertin tënë, gzimin tënë, piklimin tënë, kjo nuk është aja. Nga se kjo është, pa dyshim, një përkras i keqë i shëjtanit i cili, i zbatën agenda djelzore kundë robëve të Allah të manuar. Allah në rrut nga shoku i keqë.
Allah në ruaj që ne mos jemi shok të këqij për dikon, të jemi shok të mirë, që e këshillojmë njëri tjetrin. Dhe të jemi të mirë sikurse ai ka. E mësojmë dikon me bën mirë. Nëse bën mirë e inkurajojmë për të mirë. E mësojmë çka është e keqja për mos më e bë, e nëse e bën e ndalojmë, që kjo është shoku i mirë. Allah na i fal mëkat, na udhëzon në rrugën e drejtë. Me kaq për këtë pjesë, sallallahu alaihi wa sallam Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima katira.